Oj, Lond! Shka je tu bo këtu? A... Qe, apo shkruan H, helikopterin me nalë këtu. Po, ko. E djela sportive. Sportive me fli. Pa, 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 pa. Tara valla shko fitness. Jo, shok, jo. A fitness si çfarë? Te veni. Qyre dielli 26 gradë pas mu rrezit. Kena dalë sot në familje, shpresoj që edhe ju e keni vikendin sa ma të mirë të mundshëm. Me mezi jam tu mujtë me hecë se ka ma... Pa, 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 pa. Shë arena, shë arena të nësë. E, ti djalë, nuk ka kësi që bojnë me porosia. Që e bo mami. More shoh. E, ti ki me hirë. Ti shku video, jam të e bo ti kur se preki mo. O, luma e nuse që më ka morë mu. Segi si. A mi qitë ma shumë e ma? Po mos e more lugën se si ke qitë. E kështu në në dorën si në krah dhe Si qështu, a? Po, e mush lugën, Mos e lugën. A, me mu. që të onëve. Mirë është, hajt që kjo pse shko poshtë, s'ka gajle. Hajt, hajt, se hala ma mirë këmë dhe. Që ta prek shti. Kalzaj. Kalzaj, a e krenar për mu? Po, po, djali nënë, s'ta më puna. Unë e qita gjysën e flijës kur që së më tha halal të ko. Tash, duhet ka këto djektat, Po, që në shkrëmu. Po. Tash onëve kështu. Boll, Me qëtrën. këne lugën kthej pak si në krah. Si në krah. Ej, Mos i qit, moshe, mos e mosh. Së më ka me hije mu kjo. Hajde, seks, qa më e pak Po se u jam. si tu ditë me mojtë, që je? Qëre? U jam për dygni. A me kni? A më nga një qa jo tho. A e një të pa mu që shto prit dhe peko. A e të qu kësi në zjarma? Ty ka zë këtine që babe babë gjësh ma shumë se dejnë 30 vjetë s'kina punu. Ja, po mjafton. Në kitë dënjo kina dalë mu pushu, mu, mu, mu knoq, jo veç mu punu. Po, po, hajt, hajt. Jo, ja, ja, të ke punu. Hajde, Mikni. Uh, preke pak edhe ti, Mikni, se veç ti se ke prek. Qëtë, qëtë një dyra. Erdha edhe unë e këta Te Laurenti në natyrë Tash jena të e prit Me hongër fli Këtë kena me sos Laurentin e ka zonë gjumi atje në bari në dill Këtë ka mu përzhit Unë e që të të nejt Të e që të sutrunin Që që shflen CEO Ja impossible Shumë e ku e zanë gjumi Ej! Po ja nismi tash si në korat e vjetra. Sheng, qëre, një pem ku këne Po. Dolli, Londë. A ti kërë e ki përpara? Kon, Van der Sarin, ka. amo i kom Ka zaj, i kom patikat e reja s'gozoj me shitu shumë. po thonë zyrtare me një dorë për ta kapsh. Zyrtare veç e prek. Për kategorinë e re nuk e njohin kush o Van der Sari kështu. Vazhdoj. Shikone miq. Kujt? Ha, sek. Jo, jo. A e kici këto. Bravo. A dibe që kjo këtu në herë ku në rroke në fytyrë. Jem një ky që tu e fik Të më ta luana si Afrik Rri pa panik Ti këto pare me lastik E për të qojnë në galaktik Tu adrenalin Hatri njonit si gjubit Ta hatri jem ti theke drit Nuk po mu halit Gjashmit Ku farsën e kejt kajma Jeta jem nuk orar Fryma jem si të papa Të më këtëm si koragja Zemra jem ti e zamba Hëni ku të shqilla Themi kuka ti kuka Bedoni avdi tjetër Bedoni makin tjetër I kom në plane t'reja Zotru mi shok të vjetër Tu nuk o venda Tu është bëm brenda. Jo, shka na të prit? Unë ju përmirësu, a mo len ti jo. Të e prit lenzën, si si. Tu e prit lenzën e na që, që 50 minuta që tonë e jonë. Shka mi thonë, ta shajt, shka mi thonë, që ti në për kjo? Tepërt. Tepërt, që u mërdhenëm sot ftoft, do të me prit. A se kërë shua? A se ke thonë. E, ju tregojna qa kena me bo sot. O jonë, shka je të prit, alo? Lenzën. Alo, s'na ka ardhë, para me nane. Alo, nuk e. Ko mere më nis pa të. Alo, ina vjerë. Alo, ina. Segnes. Se në po Inshallah vjen që knejt e poshtë, edhe nësë të me njerës me prit me heq. Nalo, ja poshtë e ka. Më nis. Et. Ja, be burr. Ti Mo mos luaj me zjarr, mo mos luaj mos luj me zjarr, të pretëm kësi hu, se po të qef. Shka jeta tu good bena. S'ko. Se s'po kallzoni jo që jeni të inqizu. Ma lon. Ose mi kallzu njerëzve që unë e kam drejt që ti vonë vosh. Ama shumë stres, shumë ngarkesë ka njerëz të pona, Allah. Ah, A pe të Ama- kallzum të mëshirë që me morë me veti. Po, po, atë qetërën njerëz do ta lanë kejt. Ka në lini më ne. Am këshëre be o vlla. Tash, a pe shesh shka o motivi për për me vazhdue, për me boe, që me rrit disiplinën me punu ma fort e ma mirë. Qaj Lirioni, do me thonë sot që, që e, e kaloj, do me thonë një fazë, Po. nuk ka pas lidhje me tregtim, me gjithë respektin jo që diçka po kështu, veç kështu çfarë çfarë sh- shkresën e ka bërë një, që para 3 minuta. Faleminderit shumë vëlla jem, du fort, më ke inspiru shumë, më ke dhënë shumë motiv në jetë, ma ke ndryshu komplet kohën e jetës. Allahu të ruaj ty vëlla, familjen dhe keq që i don edhe që dojnë inshallah. Ma, po. Qajo. Shka na vyn ma shumë? Shka na vyn ma shumë? në Veç benzin këtë kjo tjerë, Pa. benzin, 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 kerozin, tonat. Ja, Allah. Qëra për ndyshe na e bojmë sot e tregojmë certifikatat e antarëve që sot në ora 4:54 a peshe, edhe Ale kur e qëto, shohim ja. tregtimin që e ka bo, Qështu është. kur e shohim tregtimin që e ka bo, kështu çfarë tregtimi ka bo. Range, bam, ko, bam, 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 edhe ram, bam. Edhe krejt. Okej. Faleminderit një takon sunduesi. Shoot till I get away, then I go skating until late. Silhouette, Brody got luck, but he out cause he pulling that middleweight. Who back? Walk in the party with two straps. In the party like who that? Say the first we gon' shoot that. Shoot first, shoot back. It's automatic when them goose clap. Lot of choke on my neck, can't prove that. Niggas say I'm a bitch like who that? Black with like two nines. Everybody know I'm not too. Gun to his head if he die, woo. If you don't like me, I don't like you. Whoa. I'm 823 and I'm certified. I fuck with some movies and Maybachs. I fuck with some rollers and paybacks. Small, Vito, get freezes like Fritos. Pick up his shoes and reload. Never dream my nigga. 808, 808. Shoot till I get away, then I go skating until late. Silhouette, Brody got luck, but he out cause he pulling that middleweight. Bin mein Check Rekord, Boss, wenn ich mach Million. Und mein Flow Hardcore, guck, Big LS so Tor. Du kommt Hardcore, Kone, Jung und West. VVS Statement, look at my chain. We ain't never been Berlin, Berlin, but all of the West German. They said I'll be bugging, I get the climb. I'm hitting them up when I burst trapping. Tell the young he's gotta keep working. Crocodile teeth like Steve Irwin. Watch for the snakes, watch for the vermin. This when a mistake, did it on purpose. And I get back, full of sticks, cream in the shots and them on my set. Sweet the fuck, who in my gut? Bitch, some ankle shot my guts. Fuck the media and the journalists. I don't want nothing to do with the press. Fuck the metropolitan police. I don't want nothing to do with the feds. Lujta I brënë pare, bona pa dashje Ditën e pasën qasje Tete për revolucion Nuk për një ma emocion Pa, Tita ku kam bo me bot Qdo minut jeta o spot Pa jam në jena në top Të qonë, vina me trop Për shka Që do një fërk, dimi për shpije mos qa që një rop Përshëndetje miq, jam këtu me CEO-n Laurentin Përshëndetje për edhe gjithë. me Bishën Jonzën. Kallzoj shako të rej sot që na të kena prit ty. Ah, po, sot këta për herë të parë. Po. A, mirë ja bone, mirë. Jo, be, po jo, be, po shallojnë, o vlla, gjithë po vononi, po ta boni a ne kre. A e bona sen, se tam sot, veç. Sot, a pishe? Po a na thaj ka atëherë që kishe mune, ja mu më thoni shka, si janë i kre, kur gjoj, që? Po ti atë shë që një të thonë ta, shka kjo? Po jo. Hiç zonë s'doni me bo, ma që vonu, Qa është? Na zvonon zot. Na tha bile vono, shlirë 10-15 minuta. Zek. Pa stres. Me ka zë bisedën? Ka zë bisedën? Është aty. Segi Jo, Lonz, jo. Miq. Jo, Lonz, jo. Apo më lini me fol. Hiç, hiç, kfet, jo. S'ki drejt me fol. Zyrtare. Miq dashur, sot jena tu shku në Podujevë, na ka ftu një antar tjetër për qef, edhe jena tu shku së bashku të tre. Për qef po se po. Koha, po, koha për qef, super kohë. Për qef shkoki që e ka myt, kejt e ka myt. Po e normal, ai traditën e Jonit e din krejt tash. E ka myt edhe tash direkt jon ku kena me shku? Me hongër mish, po po. Kap këtë që në Na kanë ftu me hongër mish, kështu që jena tu shku edhe një super kohë është tu na majt edhe na ndiqni në vazhdim. Gjasht jum çu sot, hala sen s'kum hongër, seg. Ah, mo. Gjysë dytë e pas keni nu, biro. Ti fuqishëm. Ti kur e din që kemi hongër mish gjithë në në vi. Po, seg. Bile bile me këshyrë kështu nuk i kena një, po dy antarë sot. Po, të dy, të dy vinë, me shumë gjasë. Edhe qështu, segi, segi. Na shifni në sekuencat në vazhdim. Ka po shkoj ko veç dashni po ti kush do me m'po ma na Pak 50.000 tu 100.000 Po i dhe tu dha një milion Kom pas ondra si kur t'mi Ta shketi kum bo mision Kur që su më impresionon E preket që te kompasion Që ma son që se pason E merr karton Kush do mu shty ta qes pes kene Ta ti me kom pas ta probleme Po thoj që ka ndru ta shkoa Po do tu ki pu me karton Jonza hongër boka, va, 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 va. Tashti, po shkojna gysmet me fali ikindin, edhe po doni po esmi pak me këshyr, çka qysh e tek. I djemve, diçka fenomenal. Po fullon të kardena. Ta, ta shkrina mishin pak se mos vet. Ledhno, ledhno. Shumë be më pëlqejnë be bisedat që i bojnë kështu e që shumë më kon një shembull ose diçka që ke bo një vepër të mirë për dikon që i ka ndihmu diçka në jetë. Nuk ka be, nuk ka, nuk ka ndjenjë ma të mirë dhe ma krenare dhe që të motivon me punu edhe ma shumë edhe ke. S'ka ma mirë, qëtash është vetë se ora jena tu shku, që të duket është një, një xhami me fali ikindin, jo ndë edhe A u doni po ecmi pak? Ose po jemi në anije. Diçka po, diçka po zeg. Këshorne çfarë super super veni kemi ardhë tu e pa perëndimin e diellit çfarë super pamje paska që ky vend qëtu liqeni atje manice o Jonz a po të pilqen Flakazan more ku ka ket Oj Lonz ha super pamje shumë e mirë ti kënaq syt ekstreme diçka Po kejt fajet që ki ka që s'na ka shti këtu, qëtu ku kanë do villa se kena me ardhë, a Lonz? Ah, këtu se do të marrë me burë. Edhe flakazan. Mashallah, mashallah, shumë e fortë. Ta qes edhe vetën, se thonë, u konë me ai. Për një me një pamje shumë mahnice që ku i kena lonë veturat. Këtu jemi me, me tjerë. Një aeroplan që atje ku ka ishallah shkoj mirë. Veç që shumë qysh thirret që ky vend bash kështu? Po, fenomenal, fenomenal, çfarë bjeshke, çfarë sene, çfarë ndjesie ku ka e mirë, do të thonë no no comment. Perëndimi diellit veç se po ndodh. Te na bëhet natë, dikun bëhet ditë. Tani atje kur bëhet natë, te na bëhet ditë, kjo është çka ka kriju Zoti. Tregoni çka kanë kriju tjerët. A ka piktor ma të mirë, krijues ma të mirë, mashallah. Nini zogjtë. Këta ja dojnë me na hup dikun. ja dojnë, dojnë me na bo diçka me na çu në një vend shumë të mirë. Ka. Po na vjen ai gjorë për miro. Jo, miro gjarpni. Pa lash kamera kerën. Po! O leve se kesh të u myt, ku, ku, a ve she taksirati. Të më ke gjiri, vazhdim që po kish. Po që ke të folë, sa Po dhe. Shumë, shumë, shumë. Ekstrem. Ruju biro. A pështu e speja. Ka. Që çfarë veni? Që kjo është liqeni që po folmi, ha? Po. Super ven. A? A i na mulo. Po thua. Share. Ka. Ha be lon. Edhe po lajka. Se po bajgorin. Shka be qe, shka të orve. U, këfori biro. A të ardha në vend? Edhe në vend dritë. O lon, o lon. Po eci më mirë, më drejt që. Eci më mirë se më na Jo, çfarë. jo, jo. Që ku kanë me familja atje. Shuj, të shuj. Po ka dalë, be o brut, vesh tani në është. Pa. O ve ca këshërë videon që Kum bën ashtu. jo mërzu, Jo, o, s'ka lidhje. zoti ma. Qëto, o, sa që. O, masi pështova pa dhy naj koma, naj sen t'i shuj. Që kjo pamje, uh, jena të po njerëz familjar të nejt këtu, jena të po njerëz camping të bo këtu. Ej, pff, no comment, a. No comment. O, bir, a i bane, o bir. Mm. Ruju bira se... Kaloni me ka kështu, kështu, kështu. Vi, ruju se me bo mërcu ti tërmet bo, po të kallzoj. këto. Se se pështu dhe po mundë më kesh ma të pjezë. Albert, a do me këcy, ja? Ai të po farë qetësie, farë pamje ti knashka edhe syt, edhe vesht, edhe zemrën, edhe shpirtin edhe trurin. Pse? Se këto, e, sidomos ata që merren me qëtë punë kanë të bëjnë me pjesën psiqike, a din? Psiqike edhe ato të shëndetit mendor, se po myt në ka apet. E, sidomos për qëto na jena të dosh me qu profesionalizmin tjetër nivel, kena me pru një, një, një risi shumë të madhe për sa i përket kësaj pjese, ajo do të njoftohet shumë shpejt, është diçka që përkujdeset për shëndetin mendor edhe bile ku jemi taku me personin fjalë që hala s'po ceki profesionin pse ka më bo kjo, ish habit kompanitë e mëdha dhe ke nuk nuk i kanë bo këto e le le e mona, po një njoftim vjen shumë shpejt edhe ka të bëjë me kujdesin mendor, do me thonë të pjesës së shëndetit mendor. Tash, e, jo që na pi përjetimeve tona nuk e kina bo, bile bile na pjesën më të madhe të kësaj për psiqike flasim e kejt, po uh, është edhe diçka që IPU-ja po rritet, IPU-ja po zgjerohet, edhe kompania Impossible është duke tregu profesionalizëm të vërtet për sa i përket pjesës së tregtimit. Këto e fola në mënyrë shumë serioze dhe të mirë se e posedon që seriozitet. Përndryshe, jon veç tish me orë ditën, se i kisha gjujt. Ai, I dërmu, se i dërmu bile. Unë isha Kur ta tut. myt një qeni, qetë e mpru. A Unë jo? isha tut, sig. A po, ke të fol për gjarpën, Po, bre. Qëra atje veni ku kem atje nalt më herët, qëra me drita. Super, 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 edhe zoti ma. Shumë shpejt kanë me po vlogin të orna këto. Çfarë super pamje. Mashallah. Mo, mo, mos e snu, mos e snu. Nuk tutet loni pi hijena, biro. Ka pështu e skeja. E smeja lon. E smeja, që që i la koshë, po, po, po. Obi, gumat e verdhë, anon dimër. Lenz, apo të vem koma? Po më qënë, s'po më vem kështu, po më qënë sinjore kështu të ca, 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 ca. Edhe Fal sinjale. kejt stop losa. Stop loss, kejt kuq. Hiç s'ma dojka. E boni blow accountin. Ej, e, ti shok i jem, që të kom pasë në klasë, po ta përmen emrin, bënu gati se ki më marrë me mu. Ja se glonza në gjesh. Ha? Se glonza në Që gjesh. tash tu shku për Gjilan, ti vozit, ti për mas, unë për mas edhe një trajtim sa ma të ëmbël edhe sa ma të mirë. A, me sa, a masazher po dogna unë ashka aty shoq. Na do Se, më kon tash këtu na për njëri e blina- tjetrin. e blina A një do më krem kon edhe këtu për njëri gjesh. tjetrin. Kështu Po, që, se- o ja nisi me më dhimbë O, më shumë. hece ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. O, o, o. Edhe këtë ditë e krytëm, tash na u bo natë, jena tu u kthy te shtëpia. Joni është të vozit këta. Edhe Lenza u dërzu. Edhe ai që dorëzohet, domethënë, Na rëndejnë sabah. e keni të fijet këtu zyrtarisht. Uaj, Lenz. Të natën rrinë të Seksa të një. Ja, ja, s'ni. Se di me kuqit. Ah, si të kështë në vend. Qa vëllaja. O qua. Kjo është libri i Lenza tash. Zeng. Edhe për sonte pe kryna e shihemi hera tjera. Faleminderit shumë që na ndiqni, faleminderit për dashninë, ju duam edhe ne.